Shpresoj që ky summit të na shkojë sa më mirë e të mos kemi asnjë incident. Unë nuk besoj se do të kemi incidente. Summiti ka kohë që organizohet. Është një nga ato organizime që përfshin shumë institucione dhe natyrisht përfshin edhe një numër të konsiderueshëm personash dhe zyrash që janë në këtë rast të Bashkimit Evropian, ndër të cilat hyn edhe forcat e organizimit të gjithë sigurisë së summitit, duke pas parasysh se mblidhen në të njëjtin vend, në të njëjtën kohë, jo vetëm 27 lider të Bashkimit Evropian me delegacionet e tyre, por edhe delegacionet e vet Bruxellit, delegacioni i presidentit Shqipërisë Evropian, delegacioni i presidentes Komisionit Evropian, pa harruar 5 lider të tjerë që vinë nga rajoni me delegacionet e tyre dhe pa harruar edhe delegacionet të institucionet tjera ndërkombëtare që janë të përfshira. Kështu që në këto kushte është afërmendsh që duhen marrë masa ekstreme sigurie, të cilat janë të panegocueshme me askënd dhe për askënd. Ndërkohë që policia ka bërë publik perimetrin e sigurisë, i cili është i pa negocueshëm me askënd dhe për askënd, nuk diskutohet, dhe s'ka asnjë arsye që të kemi në një shqetësim për të pasur në incident. Vazhdojmë me gazetarët. Përshëndetje, Klesian Almeri, Klan News. Zoti Kryeministër, pavarësisht deklarimeve tuaja apo një përgjigje që Partia Demokratike ka marrë nga policia e shtetit, sërish nuk ka një tërheqje nga ana e zotit Berisha, i cili vazhdon të deklarojë se protestat do të mbahet në bulevardin të Shmorit e Kombit. Si e shihni ju këtë qëndrim dhe nëse mund ta thoni nëse ka pasur ndonjë tentativë nga ana e Partisë Socialiste për të negociuar, nëse mund ta them kështu, me Partinë Demokratike për mos e bërë protestën ditën kur liderët e BE-s do bërin në Shqipëri? Faleminderit. Tani s'pari njëherë kjo fjalë e Partisë Demokratike është një fjalë që sot ka më shumë se sa një kuptim. Kështu që jam pjesë të një force që mban ende emrin Partia Demokratike, por nuk është më një forcë. Është një forcë shpërbërë. Dhe nga ana tjetër, unë nuk shoh asnjë arsye në botë për të negociuar me askënd, sepse siç e thash, perimetri i sigurisë të samiteve ndërkombëtare nuk negociohet me askënd askund. Natyrisht që ndodh që forca të caktuara, organizata të caktuara, grupime të caktuara që janë kundër këtyre samiteve të bëjnë protesta. Nuk ka ndodhur ndonjëherë dhe nuk ka se si ndodh që të bëjnë protesta pro samiteve. Protesta kundër po ndodh, por ato zhvillohen jashtë perimetrit të sigurisë në të gjitha rastet, në të gjitha vendet, kudo qoftë dhe kurdo qoftë. Kështu që unë nuk e shoh fare këtë si çështje midis Partisë Socialiste, jo, po qeverisë dhe një pjesë të ashtu quajturës opozitë. Unë këtë e shikoj si një çështje sigurie që i takon organeve përkatëse në bashkëpunim me strukturat përkatëse të angazhuara nga organizatorët. Këtë summit nuk e organizon Shqipëria. Shqipëria është vendi mikpritës dhe Shqipëria ka detyrën të marrë gjitha masat organizative për t'u garantuar organizatorëve, dhe organizatori i këtij summiti është Bashkimi Evropian, është Këshilli Evropian, është Presidenti i Këshillit Evropian, që ky summit të ketë mbarvajtje të suksesshme sikundër dhe do ta ketë. Tani çka ka këtu për të negociuar dhe me kë? Për të mos hyrë pastaj në vlerësime të tjera që kanë të bëjnë me këtë protestë absurde. Të
jemi realist. Kjo është një protest absurde, që nuk ka asnjë lidhje me asgjë tjetër përveç se me vazhdimin e një misioni që tani më për ata që duan të shikojnë është një mision i qartë, i zbuluar në sytë të gjithëve. Është e njëjta forcë e cila është paguar me para ruse për të rrëzuar qeverinë e këtij vendi. Dhe ky është një fakt. Është e njëjta forcë e cila ka bashkuar votën me partinë e Vladimir Putinit për të ngritur akuzën më monstruoze në historinë e Këshillit të Evropës ndaj ushtrisë shërimtare të Kosovës dhe duke njollosur jo vetëm luftën shërimtare, por duke njollosur Kosovën dhe Shqipërinë. Dhe është e njëjta forcë e cila udhëhiqet nga një individ i shpallur non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Britania e Madhe për korrupsion madhor, minim demokracisë e gjitha të zezat e mundshme dhe të imagjinueshme që mund përmbliden në një copë letër. Kështu që për tek këtij vlerësimi, që është një vlerësim i njohur dhe i ditur, këtu nuk jemi fare në kushtet e pasojave të vlerësimit. Këtu jemi në kushtet që siguria e samitit nuk negociohet me askënd. Unë jam i bindur dhe jam i bindur që askush nuk do ta provojë që ta thyej perimetrin e sigurisë. Jam i sigurt për këtë, se është pa sens, është pa kuptim. Është një çmenduri e një niveli që edhe çmendurakëve për cilët flasim nuk ju shkon. Pa hyrë pastaj në atë pjesën më të tmerrshme të gjithë kësaj, që është njollosja e qëllimshme e një dite, e një ngjarje për të tërhequr vëmendjen për halle personale dhe nga ana tjetër për të mos e lënë Shqipërinë që të lulëzojë atë ditë në të gjitha mediat ndërkombëtare, por patjetër të ketë nga mbas edhe një ferr. Që po ishte ky samiti, po ishin edhe ca të tjerë që protestonin për narkoshtetin. Do me thënë, mblidhet gjithë BE-ja në një narkoshtet. Një çmenduri. Vazhdojmë me ndjekësit tanë në rrjetet sociale. Iliero Thrak pyet, i dashur Edi, a është në tjeni qeveria juaj dhe vet ju, se Shqipëria është bashkëthemeluese në idenë për Evropën e Bashkuar Demokratike, pajisa Gjermania, Franca, Italia, Polonia e tjerë. Shpresojmë të përgjigjeni seriozisht se nuk kemi kohë për të humbur. Me gallata, pa vlerë që ju bëni. Faleminderit. Nuk e di për cilën gallatë është fjala në këtë rast dhe nuk di se si mund të konsiderohet e tillë si një gallatë pa vlerë, një ngjarje kaq e madhe, kaq e rëndësishme për historinë tonë. Kur siç nuk e kemi imagjinuar, me thënë drejtën, mblidhet i gjithë Bashkimi Evropian në Shqipëri. I gjithë Bashkimi Evropian mblidhet në Shqipëri. Për herë të parë Bashkimi Evropian del nga kufijtë e Bashkimit Evropian për të organizuar një samit vetin dhe këtë e bën në Shqipëri. Donë gjë më serioze dhe më për të ndjerë mirë në aspektin e marrëdhënieve tona ndërkombëtare nuk shoh. Ndërsa që Shqipëria të jetë bashkëthemeluese e Evropës Bashkuar Demokratike, këtë e dëgjoj për herë të parë. Se Shqipëria nuk ka pasur asnjë mundësi të marrë pjesë në këtë bashkëthemelim dhe as të hedh apo të bashkëhedh këtë ide, sepse kur bashkëthemeloi Europa e Bashkuar Demokratike, Shqipëria ishte në rrethin e 9 të ferrit komunist. Po, vazhdojmë me gazetarët. Përshëndetje Erman Qorio, reporter televizion. Zotë Rama, duke qenë se po e quaj pak sa surprizuese deklaratën e presidentit Vučić për mos pjesëmarrjen e tij në këtë samit, deri në këtë moment a e kanë konfirmuar të gjithë liderët e tjerë europian prezencën e tyre, dhe a ka ndonjë prej tyre të cilët ndoshta nuk do të jetë pjesë e këtij samiti në 6 dhjetor, pyetja e parë, ndërsa e dyta ndoshta nuk lidhet fakt me samitin, por padyshim është disi aktuale dhe e rëndësishme. Ju keni zhvilluar një telefonat me homologun tuaj britanik pak ditë më parë, përsa i përket çështjes së emigrantëve.
Për çfarë është folur konkretisht? Ka një marrëveshje konkrete të re në këtë raport? Faleminderit. Faleminderit shumë për të dyja pyetjet. E para, nuk e di çfarë ju ka surprizuar juve në deklaratën e presidentit së Republikës Serbisë, po unë do t'ju sugjeroja shumë miqësisht të mos surprizoheni asnjëherë nga deklarata politike për konsum të brendshëm. Sado ekstreme dhe sado nga njëherë edhe të papërshtatshme ato të jenë. Ndërkohë që ka vetëm një deri tani të paktën nga liderët e Bashkimit Evropian që nuk do të jetë i pranishëm, kryeministri i Spanjës Pedro Sanchez, i cili më ka çuar një letër shumë miqësore me sqarimin që atë ditë Spanja ka ditën e kushtetutës dhe është një ditë me rëndësi shumë të madhe për Spanjën. Ju i dini pastaj edhe tensionet e brendshme në Spanjë lidhur me integritetin, kushtetutën etj. Etj. Dhe për këtë arsye ai nuk do të jetë i pranishëm, por letra e tij është jashtëzakonisht mbështetëse dhe më shumë se sa e mjaftueshme për pamundësinë e pjesëmarrjes, thjesht për një koincidencë date. Ndërkohë që të gjithë tjerët besoj që do të jenë pranishëm. Kjo është përgjigja ime. Ndërkohë, për sa i përket pyetjes tjetër, po, është e vërtetë që kam pasur një bisedë, një bashkëbisedim telefonik jo të shkurtër me kryeministrin e Britanisë së Madhe, i cili më ka kërkuar vetë, më ka shprehur keqardhjen për çfarë ka ndodhur. Edhe ju dini shumë mirë se çfarë ka ndodhur për shkak të deklaratave të pa menduara dhe të lëshuara qesim, siç i themi ne këthej nga fshatrat e Tiranës, në raport me shqiptarët, dhe kemi diskutuar për këtë çështje, po jo vetëm për këtë çështje, nuk shfolur pra asgjë të re, thjesht për të bashkuar forcat më shumë, për të organizuar më mirë, dhe unë kam përsëritur të njëjtën gjë që ja kam përsëritur të gjithë paraardhësve të tij, që se unë jam në këtë detyrë. Lidhur me se si pas nesh, bëhet e mundur një luftë efikase, jo propagandistike, po efikase, kundër këtyre rrjeteve të trafikut që shfrytëzojnë nevojën e njerëzve për t'u larguar dhe një nga ana tjetër edhe lidhjet. E dim shumë mirë që emigrimi në Britaninë e Madhe është një emigrim i cili është shumë i lidhur dhe me bazat e krijuara nga pjesëtarët e familjeve që janë atje më parë ose nga të afërm, fqinje kështu me radhë, për të zhvilluar këtë veprimtari. Kështu që e kam përsëritur, i kam thënë shumë qartë që përsa kohë të gjithë thonë që kjo është rruga e duhur, po askush nuk ka bërë asgjë, unë nuk e di pse duhet të shpresoj që do bëhet këtë radhë, megjithatë unë po ja them që kjo është rruga e duhur për ta zgjidhur këtë problem, për ta adresuar si duhet paktën. Të shikojmë nëse pala britanike do të jetë më aktive këtë herë, dhe nuk do kujtohet vetëm kur ka ngjarje televizive, mediatike, që e vënë vështirësi pastaj qeverinë për para opinionit publik. Nga ana tjetër, kemi folur edhe për forcimin e marrëdhënieve bilaterale, jo në mënyrë, me thënë drejtën, jo në mënyrë kështu diplomatike ose formale, por në mënyrë konkrete. Dhe shpresoj që së shpejti do kemi edhe një këmbim vizitash. Nuk ka ndodhur asnjëherë që një kryeministër i Britanisë së Madhe të vi këtu për një vizitë bilaterale. Ka ardhur kryeministri Blair, por ishte për të mbështetur këtu në territor gjithë përpjekjen për mikpritjen e emigrantëve të luftës
nga Kosova dhe nga anë tjetër në kujtesën time nuk kam pasur asnjë vizitë bilaterale zyrtare në 10 Downing Street nga ana e një kryeministri shqiptar. Kështu që mbase do të ndodh këtë herë. Po nga rrjetet sociale? Voja Gonxhe citoi: Çfarë do të bëhet me Sali Berishën nëse e guxon dhe çan perimetrin e sigurisë në bulevard? Për mua si qytetar, ky është shqetësimi më i madh. Më pikon në zemër kur njerëzit mitingash e të paguar djegin dhe shkatërrojnë Tiranën tonë të dashur. Ju uroj suksese gjigant në këtë summit historik. Besoj që këtë temë e trajtuam edhe kështu që nuk ka nevojë të zgjatemi më shumë në këtë pikë. Sepse këtë herë është kaq e qartë sa s'ka si të jetë më qartë. Dhe besoj është shumë e qartë edhe për ata cilët në paqartësinë e tyre kanë ndjekur pas Berihajit një individ non grata dhe vazhdojnë të ndjekin. Në këtë rast nuk ka të bëj fare kjo me askënd. Është domosdoshmëria e sigurisë së një eventi historik me një pjesëmarrje masive të njerëzve më të rëndësishëm që praktikisht hynë në kategorinë A të mbrojtjes protokolare që duhet garantuar. Kështu që çfarë të diskutojmë për këtë, përveç se të ndjehemi edhe një herë tjetër të keqardhur që ndajmë të njëjtin atë me personazhe të tilla kaq qesharake, kaq groteske, kaq tragjikomike, sa i gjori non grata. Po, gazetarët? Erikita Durizi nga televizioni Klan. Zoti Kryeministër, a ka patur shqetësime nga Bashkimi Evropian për çështjen e sigurisë, duke qenë se në të njëjtën kohë zhvillohet edhe samiti, mbahet edhe protesta? A janë shprehur shqetësime në lidhje me këtë? Jo, nuk u shprehur asnjë lloj shqetësimi. Fare, sepse nuk ka arsye të ketë asnjë lloj shqetësimi. Ne jemi të bindur që në fund të ditës mund të ketë një shfaqje alla koncert në vitin 36, ku në vënd të të ndjerit dhe të të madhit, Albert Verria të jetë një tjetër i lën nga mëndja, por për te i kësaj nuk shovim asgjë më shumë se sa kaq, realisht. Janë marrë gjitha masat dhe unë shpresoj që individët e tjerë nuk do të shkojnë me këmbët e tyre në atë qërsokak ku ka pastaj pasoja ligjore shumë të qarta. Se s'kan arsye ta bëjnë. E para sepse mund protestojnë pak më tutje, lirisht pasi problem. E dyta sepse mund protestojnë çdo ditë tjetër po këtu ku e kanë bërë zakon ta bëjnë. Dhe e treta sepse kjo nuk është i çështje e qeverisë shqiptare. Nuk është i çështje e vlerësimit që kam unë apo kemi ne për të marrin që ata kanë vënë në krye dhe cilët i shkojnë nga pas. Kjo është një çështje sigurie, nuk ka asnjë arsye tjetër dhe asnjë vlerësim që ka ndikuar në këtë. Parafyturoni vetëm kaq që për shkak të mënyrës se si funksionojnë këto evente, ka gjithmonë një sistem backup, një sistem mbështetës. Për çfarë do lloj gjëje që mund të ndodhë? Larg qoftë nuk do të bjerë zjarr në vendin ku do të mblidhet samiti. Por në rast se do të bjerë zjarr, po themi, në rast se do të keti problem teknik që do ta bëjë të pamundur mbajtjen aty të mbledhjes, godina e dytë e zgjedhur është kryeministria. Dhe është zgjedhur nga organizatorët, jo nga ne.
Pra, mbledhja do zhvillohet këtu, nga ku un po flas. Dhe faktikisht dhe kjo sallë do bëhet gati që për çdo eventualitet, po themi, të natyrës teknike. Dakord? Ashtu si kundër, për çdo eventualitet natyrës teknike, edhe dreka ka një backup tjetër. Tani, si mund të bëhet këtu samiti me njerëz rrugëve? Është e pamundur. Jo për shkak se çdo të bëjnë protestusit, po imaginoni se si mund shfrytëzohet kjo gjë nga të tjera forca që mund të infiltrojnë njerëz që mund të kenë qëllime keq bërse ndaj X dhe Y që janë lider të vendeve të caktuara të Bashkimit Evropian. Donë këto janë gjëra kaq elementare sa fakti që diskutohen sot në Shqipëri dhe fakti që kanë ngritur një shqetësim, besoj që e bën me një faj shumë të madh personazhin që i ka vajtur në mendje kjo marrëzi. Besoj. Dhe nuk di se çfarë presin dhe çfarë duan provat të tjera, se po i marrin për ditë provat ata që i ndjekin nga pas këto alucinacione të një të marri, që ta lënë në shenjtërinë e tij kur thoshte mi gjeni. Tani nuk e di, domethënë. Po mbase nuk i vlen të merrem më me këtë temë sepse ka gjëra të tjera që besoj vlen të diskutohen, sepse s'është kjo arsyeja e këtij bashkëbisedimi për hir të vërtetës.